e tret e vrasjes së Liridona Ademaj është lidhja e Naim Murselit me dikë tjetër. Është aluduar dhe më herët në media në lidhje me Naim Murselin i cili mund të kishte një lidhje jashtëmartësore, madje kjo lidhje jashtëmartësore është mohuar në mënyrë kategorike nga babai i Liridona Ademaj. Por tashmë që po vinë në fund të hetimit, babai i Liridona Ademaj ka qenë në dieni të kësaj lidhje që Naim Murseli ka patur me dikë tjetër. De fakti që Liridona Ademaj i ushtronte presion vjerrit të saj për t'i zbuluar sekretet familjare, e ka bërë atë të jetë në dieni të çështjes. Por kurseci nuk e ka menduar që djali i tij të arrinte në këtë vepër dhe të vriste Liridona Ademaj, nusen e djalit.